Vladimir Putin mund të nisë një luftë bërthamore kundër perëndimit në vend që të pranojë humbjen në Ukrainë, kanë deklaruar krye propagandistët e mediave ruse pas kërcënimeve të fundit nga Kremlini drejtuar perëndimit. Margarita Simonian, redaktore e transmetuesit shtetror RT dhe një nga zëdhënësit e profilit më të lartë të Kremlinit, deklaroi në televizion mbrëmjen e djeshme se ideja e Putinit të shtyp butonin e kuq është më e mundshme se sa ideja se ai do të lejojë Rusin të humbas luftën. Ose humbim në Ukrainë ose në botë, lufta e tretë do të fillojë. Më duket më realist skenari i luftës së tretë botërore duke na njohur ne, duke njohur udhëheqësin ton Vladimir Putin. Rezultati më i pabesueshëm që e gjithë kjo do të përfundojë me një sulm bërthamor, më duket më i mundshëm se versioni tjetër i ngjarjeve, tha ajo, shkruan Daily Mail. Simonian dhe gazetarë të tjerë të medias shtetërore ruse nuk kanë hezituar të mbulojnë çështjen bërthamore kohët e fundit, ndoshta duke ndjekur vijën e Kremlinit që ka përfshirë kërcënime të fshehura mirë në retorikën e tij. Nga njëra anë kjo më shkakton tmerr, por nga ana tjetër e kuptoj që situata është kjo që është. Të gjithë do të vdesim një ditë, tha kryeredaktorja e RT-s. Ndërkohë gazetari dhe zëdhënësi i Putinit, Vladimir Soloviev, u shpreh: "Ne do të shkojmë në parajs, ndërsa ata vetëm do t'i qortojnë." Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.